si që thoni ju. Vetëm në rast... Nuk preket as një vot, as e opozitës, as e Partisë Socialiste. Dhe i bëjthire, do bëjthire tjera për komisionerët, pra ju për numërusën... Fal. Se ata përfaqësuesit e opozitës atje, të PD-së dhe të SIS në gjithë vendin, jo vetëm që kanë për detyrë të mbrojnë çdo vot të qytetarëve shqiptar dhe padyshim votat e opozitës, që të cilat janë të rrezikuara dhe të kërcënuara, por që do të jenë paprekshme, por ata kanë për detyrë tani, po i parlamentoj, që të mbrojnë edhe votat siç do t'i japi populli dhe siç do t'i japin edhe votuesit socialist për kandidatët e Partisë Socialiste. Sepse mbasi të përfundoi numërimi i mandateve për partitë, ekziston rreziku që opozita nga euforia e fitores dhe njerëz të saj të nënvlefsojnë procesin tjetër që është shumë i rëndësishëm edhe për standardin e zgjedhjes, për herë të parë numërimi do zgjasi më shumë se ç'duhet për shkak edhe të numërimit të kandidatëve, dhe së dyti sepse brenda Partisë Socialiste kanë gjitha informacionet, kandidatët kanë filluar tani luftën e madhe për të marrë votat e njëri tjetrit, nga që e din se vendosja e emrave në listë ka qenë për qëllime të tjera, dhe në këtë kuadër përgatiten aty për të kapur, për të përpunuar njerëz të opozitës me qëllim që këta të tolerojnë tek numërimi i votave të kandidatëve të Partisë Socialiste. Dhe kjo do të ishte një gabim i rëndë dhe do të jetë i soi dënueshëm edhe për komisionerët të opozitës dhe numërues të opozitës. Çdo vot duhet dalë siç e jep çdo qytetar i Shqipërisë. Për çdo forcë politike, nga 12 që janë aty, dhe për çdo kandidat brenda çdo force politike. Kjo është vetëm rrugë që ne të shpëtojmë imazhin e këtyre zgjedhjeve. Zoti President, ju i drueni më shumë, le themi, neglizhencës nga ana e komisionerëve apo numëruesve të Lëvizjes Socialiste për Integrim apo Partisë Demokratike. Nuk i druhem fare asaj gjë, unë i druhem lodhjes. Se ju e dini që është i proces i lodhshëm, të rish gjithë ditën apo jo, të rish natën, të numërosh, të bësh, kërkon përqendrim, kërkon kujdes, dhe ata që kanë marrë përsi për këtë detyrë, duhet ta kenë nivelin e përqendrimit 101% deri sa të përfundoj gjithë shka, jo edhe për partit, po edhe për kandidatët. Dhe... Sepse, në kuvondin e ri, edhe në opozitën e re që do të vi, duhet vinë ata të cilët gëzojnë besimin ati elektorati që i kanë mbetur Partisë Socialiste. Dhe në...